Situata e krijuar nga koronavirusi krahas rrezikut për jetën e qytetarëve ndikoi edhe në marrëdhëniet në familje. Periudha 2 mujore, kur vendi ishte pothuajse në izolim total, solli një ndikim pozitiv në lidhjet familjare, duke ulur ndjeshëm edhe rastet e denoncimeve për dhunë. Përgjatë muajve mars deri në prill, nga ana e gjykatës u lëshuan 106 urdhra mbrojtje, nga të cilat 95 duheshin të ekzekutoheshin menjëherë. Për shkak të rrezikut që u kanosej denoncuesve, ndërsa menjëherë pas nisjes së lëvizjes dhe hapjes së bizneseve, u shënua një rritje rasteve. Në periudhën maj-korrik, denoncimet thuajse janë dyfishuar, ndërsa janë dhënë 253 urdhra mbrojtje, nga të cilat 131 të menjëhershme. Këto raste kanë të bëjnë me denoncime nga më të ndryshmet, për dhunë mes shifteve, mes fëmijëve ndaj prindërve apo edhe anasjelltas. Shqetësuese mbetet dhuna në familje, ku sipas burimeve të policisë për këtë periudhë 5 mujore, janë regjistruar mbi 500 raste në të gjithë vendin, duke vënë në pranga disa persona.